Ylli I futbollit brazilian në dy dekadat e fundit Roberto Carlos I kanë dhënë lam të mirën të futbollit të luajtur. Lajmi është bërë I ditur nga klubi I Anzhit dhe menaxheri I kësaj skuadre Gusiding, I cili sqaroi se 39 vjeçari I famshëm brazilian ka që në muajin mars që nuk luan më për shkak të një dëmtimi I cili u bë shkak që Roberto Carlos të varte këpucët në Gozhdë. Braziliani I cili u bë I famshëm për rolin e rëndësishëm që ka pasur në kontaren braziliane dhe aktivizimin e tij shumë të suksesshëm sidomos tek Real Madrid dhe Inter, u transferua tek skuadra ruse në shkurt të vitit 2011, duke luajtur rregullisht deri në muajin mars të këtij viti, kur ai pësoi edhe një dëmtim relativisht të rënd. Tashmë pas mbylljes së karrierës si lojtar, Roberto Carlos do të vazhdojë të luajë një rol të rëndësishëm në instanca drejtuese të skuadrës nga Dagestani, ndërsa në një të ardhmë jo shumë të largët mund të organizohet edhe një ndeshje lamtëmire për Roberto Carlos, ku pritet të vijnë përballë ekipet e Real Madrid dhe Anzhit. Mbrojtësi I majt brazilian I lindur më 10 prillit të vitit 1973 në São Paulo, luajti 125 ndeshje në karrierën e tij me fanelen e Brazilit, me të cilën fitoi 2 herë Kupën e Amerikës dhe 1 herë Kupën e Botës në 2002-shin. Sa I takon karrierës së klubeve Vjeçarealit dhe Interit, ai luajti edhe me Fenerbahçen, Corinthians dhe Palmeiras, klube me të cilët ka fituar trofe kombëtar dhe ndërkombëtar.